kuptoj pa gjyqet, se internoj e ditën e kombit shqiptar, nuk mundesh me arsytu. Një regjim që ndaloj besimin të Zotit, dhe tha që Zotit është partia, dhe baba i Zotit është Enver Hoxha, nuk mund të arsytosh. Por në anën tjetër nuk mund thush që Enver Hoxha ka bërë vetëm zeza, sepse po të bënd të vetëm zeza, nuk do të ekziston të Shqipria sot. Kjo është mendimim që të mos zgjatë më shumë. Zeka, të falenderoj shumë që ishe direkt me neve në këtë transmitim. Natyrisht, nëse ke ku mund të qëndrosh, nëse ke obligime mund të vazhdosh, je i mirë se ardhur, pa dyshkum. Jo, vetëm edhe një diçka më lejon të them. Po. Kur Kosova në kohën e internetit e ka falsifiku historinë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kur Kosova akoma nuk e din se cila është dita e çlirimit, kur ne në kohën e internetit nuk e dim a jemi çliru me 12, me 13, me 14 qershor. Imaginoni se çfarë diellin njerëzit e pa ditur, pa ju referu arkivave për figurën e Enver Hoxhës ose për figurat e tjera. Sepse Stalini vërtet ka qenë diktator, por historia botërore janë një meritat e Stalinit, i cili ishte faktori numër një, zbashku me Rooseveltin, edhe Churchillin, që e mposhtën Hitlerin. Prandaj, asnjë historian botëror nuk e zhvlerëson rolin historik të Stalinit në luftën e dytë botërore. Prandaj, do bëja thirrje për historian, jo për njerëz të kafeve e njerëz të odave, që ta studiojnë me gjakë tohtësi të mirat dhe të kësijat e regjimit të Enver Hoxhës. Falenderit shumë, natën e mirë të javën studio dhe jashtë studios. Falenderit shumë, falenderit shumë që ishe direkt me neve, Zeka. Tani, keni kërkuar fjallën që të gjithë matoshit ju përmend dhe emri, por po flasim për drithije, po flasim për shikimin e një figure historike, një stature politike historike dhe jo vetëm në dy dimensionet. Po, nëse po flasim për profilin historik të Enver Hoxhës, nuk ka më kur gjë që nuk është zbulu, nuk është hulumtu dhe nuk është faktu. Këtë janë... Po, këtu janë interpretimet studion dryshe. Nuk ka diçka halo top.